Momente paniku për pasagjerët e një avioni Boeing 737 të kompanisë Southwest Airlines. 10 prej tyre pësuan dëmtime të lehta kur avioni me cilin udhëtonin pati probleme në çastet e uljes në aeroportin LaGuardia të New Yorkut. Avioni që vinte nga Nashville, Tennessee, pësoi një defekt në një nga rrotat e përparme, duke sjellë përplasjen dhe më pas rrëshitjen e tij në pjesën e përparme, por patmirësisht pa shkaktuar zjarr. Aeroporti u mbyll përkohësisht, përplasja me tokën ishte e fortë dhe patëm frikë se avioni do të coptohej më dysh, tregoi njëri prej pasagjerëve të dëmtuar. 6 prej të lënduarve u dërguan në spital. Në avion gjendeshin 143 pasagjerë dhe 6 pjesëtarë të ekuipazhit. Aksidenti pohetohet nga Administrata e Aviacionit Federale dhe Bordi i Sigurisë së Transportit Kombëtar. Menaxheri i përgjithshëm i aeroportit LaGuardia, Tom Bosco, sqaroi gjatë një konference për shtyp se rrota e përparme e avionit kishte pësuar defekt në momentin e uljes në pistë, duke sjellë edhe rrëshqitjen e tij.